kemi rikthyer me pamje të drejtë për drejta nga stadiumi Flamurtari. Shifrat barabarta në fraksionin e parë 1-1. Një ndjesje e mirë e skuadrës vendase me disa tentativa, por ishte Elbasani me Bledar Lirën që gjeti golin në minutën e 25 të mëtej shkurta ju përgjigjë në të 38-ën. Me sa sho, do të njësë me dy ndryshime kjo pjesë e dytë për skuadrën e drejtuar nga Neville Dede. Të pak të nishin dy lojtarë si Gava, ashtu edhe Hoxhaj, që po bënin nxemje intensive, por të shojmë për momentin, duket se do të konfirmohet vetëm një zëvendësim. Bëhet gati Orkest Gava, do të marrë vendin e Klajdi Broshkës. Po merë edhe instruksionet e fundit. Gava. Në anën tjetër, treneri me Mushi i beson të njëtëve futbolist me cilët e përfundoj fraksionin e partë lojës. Merë shiritin e kapitenit, ndrohet edhe shiriti, pra Del Broshka, që luajti kapiten pjesën e pare, tani më vjen Gava në fushën e lojës, për para mbrojtjes do të bëja i atë detyrë. Merë konfirmimet nga dy portierët dhe nga asistentet e ti, arbitri Shaini, Enis Paolo Pjeshka, topin e parë, Batha, në të djathë, sërmet frashëri, më gjitha të largohet, a i top me kokë, Indi Oliveira, edhe njërë frashëri, njësë e luftuar kjo pjesë e dytë, rivën i me duar, që i takon vëndasve, rivën i e gjatë nga frashëri, Pere, rrua në të rivën i e fundore, Juri freskoj me morin me formacionet të që në port për Flamurtarin, Beqa Gustavo, Sidibe, Frashëri, 4-qa e prava vijës, Krivi që që batë thaj pjeshka në mesin e fushës Diamanti, Shkurtaj e Indio Oliveira, ndajnë të tyrat me styre në repartin avancuar. Ndërkohë, anën tjetër, Totoshi për Elbasani në port, Zaimi Pere, Joaquim Fernandez, e Kleves Kasa luen tashmë 4-qa e prava vijës, Ersen Kasa, Leo Melo, e Gava së bashku me Lilën në mesin e fushës dhe Bobi e Kretë Sansun. Pati një zëvëndësim të detyruar në minutën 23 për trajnerin Dede, sepse David Ivan do li dëmtuar e vëndën e tje mori Joaquim Fernandez. Moment në cilin trajneri Dede ndryshoj dhe skemën nga 3-4-1-2 në 4-3-1-2. Ka një pozicion jashtë loje dhe arbitri, nuk bie dakord trajneri Dede. Ka ardhur nga pozicion jashtë loje, me sa duket Greca. Ajo tentativë për të vënë zotrim të topit e ka bërë aktiv pozicionin e ti. Batha, luan me Teqan. Gustavo. Sidibe. I gjithë Elbasani pas linjës e topit. Edhe njerë Gustavo. Batha. Greca provon të fitohet të topë, por Indi Oliveira shtyn pjeshkën, Shkurtaj, në të duel me Zaimin, pasime për pjeshkën, Indi Oliveira pronda zonës, Diamanti nuk shërbehet, ka më për edhe ekuilibrin, qëfar mundësie për Flamurtarin, Beqa,
e nis mjaft mirë, njësoj si në fraksionin e parë, skuadra vendase. Më gjatë se ç'duhet, por Indi Oliveira me fat është vënë në zotrim të atij topi. Frashëri. Kthen edhe një herë pas Indi Oliveira. Nuk i del ajo finte. Leo Melo provon të nxjerrë Elbasanin përpara, por e ka të vështirë. Frashëri, ndërhyrja e sakt, fiton këtë rivënie me duar. Edhe një herë ansori i djathtë i flamurtarit Gabon. Klevis Kasa, Zaimi, ka shqetësimin e shkurtajt, por ja del të pastroj zonën, Frashëri shtyn për para skuadrën, Batha. Edhe një shkurtaj nuk e merë do të topas Indi Oliveira, ma të rëshqitje, Elbasani del nga e zonë, provohet kjo topi gjatë për Clement Bobin, por është i gabuar. Gustavo ka gabuar, topi përplasur Bledar Lila, Gabon gretësisht, e shpërdoron këtë mundësi të krijuar. E lëshoj shumë topin nga këmba. Ishte me fat për atë mundësi që ju krijua. Niset Krivičić nga krau i majt. Diamanti. E mban topin brenda vijeve kufizuese Beqia. Batha, kthen pas tek Sidi B. Provon të organizohet skuadra e flamurtarit Greca, provon të bëj pressing, por si di be, është i lirë, luan qetësisht dhe Aldo Teqa, topi me këmbë, Frashëri, Indi Oliveira, Paolo Pjeshka, Batha, Gustavo, e bën të vështirë Elbasani kombinimin e lojtarëve të flamurtarit, sepse taktikisht është një skuadrë ngjeshur, topi gjatë për shkurtajnë e ka ulur, flamur e lartë, me gjithë atë, pati një ndërhyrje të mikë Van Peres, që nuk e lejoi Vasil Shkurtajnë ta vijonte atë aksion brenda zonës. Po provon me topa të gjatë pas shpinës së mbrojtësve skuadra e flamurtarit, e shohim edhe një herë pozicionimin. Një hap përpara linjës mbrojtëse të Elbasanit, shtat lart i sulmit. Edhe një herë topi për Shkurtajnë, por Totoshi ka gjithçka në kontroll me topin e duar, e ndoshta edhe ky pozicion i tij ishte i dyshimt për Shkurtajnë. Gava. Joaquim Fernandez kthen pas. Në vështirësi Elbasani, Krivičić, topi për Shkurtajnë, kthen pas tek Batha, në mbet rrezikshmërinë ky aksion. Provon Batha, bllokohet Indi Oliveira. Krosimi drejt zonës, largohet nga Reza Imi, edhe një Indi Oliveira, Frashëri. Ka ritëm kjo sfidë. Kanë energji e cilësi të dy skuadrat. Indio provon të kalojë për një moment, por janë shumë të afënellët e bardha. Leo Melo, topi në krau në malë, Klevis Kasa. Pjeshka. Ky topi gjatë për Diamantin, e ul mirë Diamantin në zonës, goditja! Shkon jashtë. Çfarë mundësie, Gersi Diamanti. Pati shancin për të përmbysur shifrat, për të rigjetur avantazhin skuadra e flamurtarit. E ul në mënyrë fantastike atë top. Rast ideal. Por nuk i përgjigjet topi, shkon pak larg shtyllës së djathtë të portierit Totoshi. Edhe një herë tjetër, një top i gjatë për Shkurtajn, flamuri është lart, pozicioni pa rregull. Kërkon konfirmim Vasil Shkurtaj nga shokët e skuadrës që qëndrojnë në stol. E me sa duket ja konfirmojnë diçka të tillë sepse nuk ka protestuar. Salomao bëhet gati numri 12 tek Elbasani. Kërkon të ndërhyj sërish në prapa vit Renieri Dede për të marrë masa. Por sot mundësit i ka të kufizuar a për të ndërhyrë. Artillerinë rënd nuk e ka të gatshme. Ka diku ka i gatshëm.
Hasani, Arsen Leshi, Ardit Hoxhaj, Kurti. Janë lojtarët në dispozicion në pankin. Rivëni me duar gjitha konvëndesve. Lajmi mirë është rikëthimi i tifozëris i ultrasve dhe kësaj skuadre për të mbështetur ekipin. Pra një e konsiderueshme tifozës në këtë ndeshje. Dhe të bëtë sëvëndësimit, shojmë kush sakrifikohet. Del Clement Bobby. Salomao do të vijë në fushën e lojës. Në pragëzon e Vildede, si për ta qetësuar për këtë zëvëndësim. E me sa duke do tjetë në Greca e Bredar Lila, që të ndajnë dhe tyrat në majën e sulmit. Lila e unë topin Batha këthen pas të kë qëtësisht të kë portjerit e qa Sidibe. Batha me një takim ka ndëryr Salomao. Rivën e takon flamurtarit. Blindon kra trajneri dede në prapë vi. Unë që pra Oliverën nisët Krivicic. Beqa vjen nga krau i majtë shërbet, drituat zonës Beqa, krosimi të vijohet, mbetet aty topi, e më pas është Joaquim Fernandez, rotullohet mjaft, mirë, për balë Krivicic, ma dhe fiton edhe këtë rivënje me duar, për dalë, mësë mirë nga jo situatë. Kërkoj në vizin e shokve të skuadrës, ka një falë shkaktuar nga Diamanti në dëmë të Arsen Kasës. Fair play mes të dy lojtarëve, ka shtrëngëtuar. Edhe një tjetër ndërprerje e lojës, ka ndërhyrje sërish ndaj Arsen Kasës. E shkon Klevis Kasa për ta kryer. Në këtë duel ka qenë Krivicic ai që e ka shkaktuar. E humbi zotrimin e topit, ju largua nga këmbët. Bëhet gati flamurtari për të kryer zëvendësim, do të jetë një zëvendësim i dyfisht. Krosimi, largohet për një moment topi, Pjeshka. Nxjerr mirë, Beqa, Pjeshka, avancon nga krau i majt. Topi gjatë, dhe për Diamantin, mbyllet. Tentativa nga Bredar Lila. Bëhet gati Arlind Leshi, tek skuadra vlonjate. Në mos gabuaj dhe Aleksandr Dalana, i numri 30, por... Shohim sepse kështu është, po, do tjetë Aleksandr Dalana, e numri 30,
si dhe numri 23 Arlind Lashi. Dy zëvendësime edhe për trajnerin e Qereme Mushi. Largohet topi nga zona e Elbasanit, Gava me kokë. Greca e ul mirë. Por ka shkaktuar një faull në dëm të Bathës. Quemi palje që del, është Diamanti, e më te, do të dalë. Edhe Paolo Pjeshka. Indio. Ka mbyllur Joaquim Fernandez. Dalanaj. Indio. Ka lejuar lojën arbitri. Gava. Shkurtaj, ndërpret rrugët i topi, me gjithë dhe Saluma është shtyn nga krau i majt. Ai pasim, mjaft i mirë, Leo Melo, brenda zonës, Lëviz Greca, nuk shërbehet, largohet rreziku. Mjaft mirë, në atë moment, Gustavo, kolumbiani 28 vjeçar. Tani parë edhe për dy zëvendësimet, ndërkohë që tani Maldo Teqa ka gjithçka në kontroll. Diamanti humbi një shans të artë në fillim të pjesës së dytë, por ka vrapuar pa fund, ka prodhuar shumë në këtë ndeshje. Beqa. Leshi. Edhe njërë Gustavo Sidibe. Pas linjës topit skuadra e Elbasanit. Në shumicën dërmuese të kohës është Flam Urtari me zotrimin e topit dhe me iniciativën Indio. Këthen topin drejt qendrës. Ka dalit e Totoshi i qetë i sigurt me topin e duar. Ndo shta një strategji për mund tjetë një pyetje edhe për trajnerin Neville Dede në përfundim të këtij takimi, nëse është e imponuar kjo nga flamurtari apo ka qenë një strategji e tij dhe për ta pritur skuadrën kundërshtare. Dalanaj nuk arrin të driblojë. Të gjithë është Leo Melo që vjen e mban mirë topin në zotrim. Joaquim Fernandez. Ka shqetësimin e Dalanajt, ka fituar këtë rivënje me duar futbolisti i Elbasanit. Momente frymarrje. Rivënje gjatë për ti, Batha me kokë. Gava, mjaft mirë, nxjerr përpara skuadrën. Gjithatë, nuk arrin ta shfrytëzojë Lëviz Kasa. Frashëri ka mbyllur më së miri. E po te ka humbur topin. Por e ka shumë vështirë skuadra Elbasanit për dalë nga ajo zonë. Një tjetër rivënje me duar në anën tjetër. Duar, kjo rivonje frashëri për e Lëvizje në shokve të skuadrës.
Salomao e largon topin, por sërish është përfrashin për një moment, por e ka fituar Kreca. Mundësia kundër sulmit, Gava me këtë top të gjatë për Bledar Lilën, e krijoi hapësirën, Beqja provon t'ia largoj. Luftë mes të dyve, Beqja e fitoi të duel, topi përplasur tek Batha, edhe një herë Lila. Krosimi drejt zonës. Mundësia për Klevis Kastën, por ka shkaktuar faull. Me atë shtyrje në dëm të Frashërit. Me eksperiencë Frashëri. Ja ka dalë. Ta fitoj atë goditje të lirë. Provohet një top i gjatë në kërkim të Leshit, megjithatë Joaquim Fernandez provon të mbyllë dhe Atel ta ruaj edhe top. Lila rrotullohet mjaft mirë del nga ajo zonë. Salomao, Klevis Kasa, edhe njërë Salomao. Kombinime mes të dyve. Salomao ka avancuar. Me gjithë atë, ja rëmbën mjaftë mirë topin në Arlind Leshi. Insiston Elbasani, Leo Melo, njërët zonës, topi drejt qendrës. Bledar Lila, qëfar topi ka marrë, goditja, pret, mjaft mirë, Aldo Teqa, qëfar shanti, qëfar topi në zjerë Greca për Bledar Lilën, por i vë më në qëmë, por tjeri i flamur të ardhë, shojtë dhe Greca vendoset mirë, kryon apsirën, pason për Lilën, e me të drejtë, më teje, Aldo Teqa. Ka kritika për shokët e skuadrës që e lanë ashtë lirë lojtarin të godas. Krosimi i mirë, por të qa, sërish me topin në duar. Në anën tjetër është kundur sulmi. Byll mjaft mirë, Klevis Kasa. Është ajo tentativ kundur sulmi Arlind Leshit. Zaimi thën pas tek portieri Totoshi, ndërko pa qastën më parë, pa me edhe qëfar shanci ka humbur Bledar Lila, por fantastik reagimi Aldo Teqës, portieri i flamurtarit. Batha Krivicic, Beqa ka ndë energji, por mbyllet pasimit i nuk shkon tek Arlind Leshi. Mikdo Vampere avancoj për të blokuar. Beqa me topin e duar. Krivicic, edhe njërë Beqa. Nuk dela i pasim, ka umbur topin një zonë të rezikshme. Lila, Greca këthën pas. Nuk ka faull, vjen loja, Arsen Leshi fton shkurtajt, është Arlind Leshi, më falni, driblimi i shkurtajt për një moment, njërët zonës shkurtajt fton, edhe njërë në goditje, shkurtajt, qëfar finte, pasimi, blokohet momentin e fundit, qëfar kombinimesh nga lojtarët, e flamurtarët, në anën tjetër, tani më mundësia, Bledar Lila, 3 kundër 3, Lila, pasime për Grecën, ja kthen edhe njerë, por Sidi Belargon, edhe njerë, Greca, tentativa me të majtën, e le të shkon, ma tje jashtë kuadratit. Shohim edhe njerë, qëfar finte, Vasil Shkurtaj,
nuk doli ai kombinim me Arlind Lleshin. Këtë një tjetër zëvëndësim tek skuadra e flamurtarit, bëhet gati Ermal Vitia, po merr instruksionet e fundit nga trajneri Memushi. Me sa duket, është Beqa që zëvëndësohet me stuar trokitjesh, ka qenë fantastik në ndeshjen e sotme. Qa i sposton shokët e skuadrës. Zaimi jargon topin. Lila ka shqetësimin e Ermal Vitias, edhe një Lila. Joaquin Fernandez dy lufton me Vidian, isa po futën fushën e lojës, nuk arrin të pasoj si që duhet Lila. Edhe njerë mundësia për Elbasani, Leo Melo, Dërvim Krivit që ishtë saksis, ndërko që Indi Olivera në këtë top të gjatë, ka dalë të toshi me kokë, Dalanaj e sulmon topin, e ka në zotërin përvonuat shumë, shkurtaj. Edhe njerë Indi Olivera, Krivit që ishtë. Vidia, pasimi për Lleshin, provon të dribloj, e kryon për një moment apsirë, mjaft, mirë, fantastik Lleshi, por janë tre fanelat bardha, provon të rifitoj edhe njërë topin, pere, zgjida i gjithë shka, këj topi gjatë, nuk e nëzirë do të Elbasani nga e zonë, Greca, fiton për një moment topin, Krivicic, shtyn të kindi Olivera, topi këtër pas të kësidibe, edhe nga Krivicic, frashëri. E ruan në sotrimin e topit, skuadra e flamurtarit, Olivera. E viz mirë me topin, por e ka humbur në një zonë krejtësisht e rezikshme. Leo Melo avancon, çfarë kalimi, Leo Melo i drejtohet zonës, Greca është aty, Leo Melo e tepron me mbajtjen. Greca nuk mund të përfitoj më tepër. Por çfarë arrin të bëj Leo Melo? Rezende Flores de Melo Leonardo, emri i 23 vjeçarit. Totoshi. Joaquin Fernandez futet në driblim mjaft mirë, mbrojtësi djath në dëmë të Vasil Shkurtajt, e pa regullt në rrëria e sulmuesit të flamurtarit. Lila nuk e ruan dot edhe top. Krivicic nis përpara flamurtarin. Topi për Indi Oliverën. Salomao ka humbur ekuilibrin dhe ka faull. Faulli i shkaktuar në sulm nga Indi Olivera në dëm të Salomaos në atë duel mes tyre. Arton Podrim Caku bëhet gati tek flamurtari. Kjo që ky është dueli.
me Salomão se Indio Oliveiras. Nëse duke do të vënohet disa qaste zëvëndësimi i podrim cakut, sepse ka veshur edhe njërë tjetër e legun e verdh për të qëndruar në nxemje. Lila Gabona të pasim, edhe njërë tjetër, mundësia për flamurtari. Shkurtaj, rëdullohet, kërkon të ndroj lojt e Gindjo Oliveira në kraun e djath, mjaft mira i top, e ullë Oliveira, por Salomao aty pran. Jero me në topi Frashëri, avancon, Frashëri, topi drejt zonës, çfar goli! Fantastik Elis Frashëri! E nisi drejt zonës, por përfundon në cepin e trekëndëshit. Një gol fantastik, të gjithë në këmbë e të gjithë në fest. Çfar ka realizuar Elis Frashëri? Me të drejt për të u filmuar nga tifozët, i kërkon të gjithë në këmbë. Ta shohim edhe një herë. Kërkoi të niste një krosim, por devijimi i Totoshit ndoshta e ka ndihmuar atë top për të shkuar drejt rjetës. Çfarë goli! Me të drejt kjo fest. Dyve një për mbys flamurtari. Goli parë këtë sezon për 35 vjeçarin. Fantastik legjur madje me këtë gol, duke i shënuar kryesuesve. Kjo tentative Leo Melos blokohet. Shkurtaj në atë finte nuk kuptohet me shokët e skuadrës. Talanaj, Indio Oliveira, këtë topi gjatë për Shkurtaj, në shtivetëm e merë topin, Shkurtaj avancon drejt zonës, Shkurtaj kjo finte, tentativa edhe njerë, pret të toshi, qfar ka pritur portieri Elbasanit dhe qfar ka umbur shtatë lardi i sulmit, por janë të gjithë në këmbe në fest, të gjithë pëtuar të rokasin këtë para qitje të flamurtarit. Lila. Arsen Kasa e qonë në kraun e majt, vjen krosimi, kjo roveshat, parazohet sfida, një super, super gol, fantastik gol, çfar realizimi, 2-2, zgjatë vetëm pak, festa i mrekullueshëm. Klevis Kasa e ndan me të gjitha të gol. Një mrekulli ajo e Frashërit, por shumë më shumë kjo e realizuar nga Klevis Kasa, 20 vjeçari. Çfar roveshate! Shohim një herë krosimi Salomaos e koordinimi perfekt. 2-2. Ja dhe festa e trajnerit Dede, që bën gati edhe zëvëndësimet e fundit. Hasani e Ardit Hoxhaj do të vijë në fushën e lojës. Shkurtaj të vion me kokë Leo Melo. Edhe njerë topi për të, por jashtë vijës sansore. Ka një lojtar të shtrirë.
është Mikjo Van Pere. Është kampitur i dëmtuar. Kështu është, kampitur i dëmtuar nga ky duel me Shkurtajn. Vënia gjatë, nuk e ulë të topin Shkurtaj, duke që Pere kontrollon gjithçka. Totoshi do të rikthej topin në loj me këtë rivënie fundore. Por do duhet ndalohet loja fillimisht edhe arbitri për të kryer zëvendësimet. Por ka një gabim në tabelë. Trajneri Dede kërkon të shtyhet edhe pak zëvendësimi për të vendosur fillimisht lojtarin, me sa duket që do të zëvendësohet. Ka pasur një keq kuptim nga stafi me urdhrat dhe detyrat që ka dhënë trajneri Greca. Mban topin Arsen Kasa. Provon në krahun e djathtë, krosson drejt zonës. Ai devijim, topi mbetet aty. Nuk arrin godas Klevis Kasa, por topin e ka ende Elbasani. Salomao, Klevis Kasa. Edhe njerë krosimit drejt zonës, Vitia del huq, topi mbetet aty, Lila! Flet mraf mirë, Aldo Teqa. Nuk ka të përfunduar kjo sfidë. Me gola e super gola. Ka ende emocione, ka ende për të dhënë të dyja këto skuadra. Elbasani kërkon maksimumin, por edhe flamur dari, jo më pak. Shkurtaj, devion, Arlin Leshi, ka rëmbyer topin. Kom Gjeja, Dalana, e në miqeta të, Pere ka gjithë shka në kontrol. Ndrohet loj, Salomao, kraun e majt, avancon, Braziliani, për e dalje në shokve të skuadrës, për të qënë një skuadrë e balancuar. Arsen Kasa, Lila, edhe njerë Arsen Kasa. Salomao shërbet në të majt. Frashëri, Krivicic, ka shqetësimin e Leo Melos. Sidibe largon me njerë rezikun. Rezaimi devion me kok. Njerë dhe një ansore që i takon flamurtari. Tani më është koha për të kryer zëvendësimet. I pari që del është Klevis Kasa, autori i golit të parazimit. E i dyti Leo Melo. Çfarë ka realizuar Klevis Kasa? Një rove shat, një super gol. Goli i dytë për 20 vjeçarin. Edona Sani, Erdit Hoxhaj, do të vijë në fushën e lojës për këto minutat fundit. Topi gjatë pas shpinës e mbrojtësve, Salomao provon të mbyllë Perez. Salomao nuk kuptohen me styre, por në fund e zgjidhin mirë të Toshi. Pere e Salomao mund të kishin ngatruar gjithçka. Lila nuk e ullë do të top, Vitia e shtyr me kokë.
Lila. Edhe njerë, jarë mbën topin Arlin Dleshi. Kë vertikalizim për Shkurtajnë. Pozicioni Varegut, flamur i lartë. Po provon të surprizoj mbrojtjen e Elbasanit. Topat gjatë pas shpinës e tyre, lojtarët e flamurtarit. Bea Ramadani bëhet gati tek flamurtari. Gjithashtu edhe Podrim Caku. Gjithçka për gjithçka të dy trajnerët, si Dede ashtu edhe Eqere me Mushi. Do e ndaluar ka një lojtar të dëmtuar, kërkohet ndihma stafit mjekësor dhe jepet e drejtë zëvendësimi skuadrës së flamurtarit. Mesa duke të dalë Batha si dhe Indio Oliveira. Mëstuar trokitjash të dy lojtarët. Ramadani me shiritin e kapitenit. Shohim çfarë do të sjellë kjo goditë e dënimi për skuadrën e Elbasanit. Salomao tek topi, ndërkohë që Aldo Teqa kujdeset për të vendosur murin mbrojtës. Shtat lart e drejt zonës e vendos lart linjën e mbrojtjes skuadra e flamurtarit. Vjen krosimin në qendër, topi mbetet aty. Bea Ramadani pastron zonën edhe njëherë Salomao. Joaquim Fernandez. Gava mban për para skuadrë. Frashëri e shtyn me kokë. Leshi e ban topin në pritje të ardhjes shokve të skuadrës. Frashëri nuk arrin Shkurtaj atë top. Saimi largon për një moment. Është Ramadani në mesin e fushës. Ka një faull në dëm të Gustavos. 28 vjeçarit kolumbian nis shpejt topin, nuk kërkon të mbasë një sekond flamurtari. Nuk ka asgjë dot arbitri. Rivonia me duar i takon flamurtarit e Darlila ka pretenduar një faull aty. Rivënia gjatë, kjo goditje Eda Lanajt përfundon jashtë, ka kërkuar një devijim Aleksandër Dalanaj, provoj flutur Inthi. Yeah.
Lila, Arsen Kasa, Joaquin Fernandez, edhe njerë Bledar Lila, kam bedur i rëzuar Joaquin Fernandez, por është jashtë vijës kufizuar, se është këtë për në lojë, së tani më Salomao. Provon të majtën, Salomao shkon jashtë e tentative ti. Pas pak do t'jemi me skaner kampionat me Gerdi Gjarçani dhe të ftuarit e ti për të analizuar gjithë çka ka ndodhur në jo vetëm këto dy ndeshje të transmetuara në MCN, MCN 24, por edhe gjithë çka ndodh me kategorinë e parë, ka gardha aty, ka luftë aty, ka objektiva për të arritur edhe në këtë kategori. Totoshi me topin e duar. Dhe po do të shojmë edhe se sa minuta do t'jenë deri në përfundim të kësaj sfide. Totoshi e merë me qetësi. Me sa duke do t'jenë 4 minuta në dispozicion, të pak të për momentin atë numër për shënon arbitri 4 në tabelë. Ka shkaktuar një faull Vasil Shkurtaj. Edhe të Miklo Van Peres. Joaquin Fernandez. Edhe njerë topi për të. Ramadani nuk e mbyll. Fernandez devijohet topi, ka goditje nga këndi. Shkon Salomao për të ekzekutuar këtë goditje nga këndi. Shtat lartët drejt zonës. Çojmë çfarë do të sjellë. Krosimi, topi mbetet aty, Aldo Teqa, në truar e ka, provon të nisë me njerë, Arlind Leshin, Bodrim Caku, nuk e mori se gjithua dhe top, Gava, kërkon të qetsoj situatën, them pas, Reza Imi. E topi gjatë, i sak për Bledar Lilën. Krosimi, Gjan City, Beqir Argun me kok. Do të kërkojt njësët edhe njërë tjetër. Në kundër sulm, skuadra e Flamurtarit, me Ermal Vitian. Sënuat Bodrim Caku, për mbyll mjaft mirë. Joaquin Fernandez, Gava. Hasani, edhe njërë Gava. Pere. Arsen Kasa. Nuk i gjenë do të grecën. Largohet topi. Nuk përfiton do të Bodrim Caku. Për të nisur për para. Konsumohen 2 minutat e para të shtesës. Fernandez me topin e duar. Me vënia gjatë prej ti. Greca nuk e devion sa duhet. Bodrim Caku. City Bet. Vitia provon këtë top të gjatë. Salomao që ndërin me kokë. Hoxhaj. Frashëri, përfiton Frashëri. Avancon nga kravit gjatë drejt zonës. Frashëri, krosimi. Largohet nga mbrojtjet e Elbasanit. Hasani. Nisë skuadrë më gjatë. Ramadani janë ndërpret topin. Një duaj numrash 16. Joaquin Fernandez ka rekuperuar një top të rëndësishëm. Niset nga kravit gjatë. Hasani, topi për Bledar Lille në kraun e djathë, pëjtët krosimi për e ti janë tre fanelët bardha në drejtim të zonës, mi qëtë dhe këthe topi pas, Arsen Kasa, Reza Imi,
Edhe njërë tjetër, Gava. Është flamurtari, tani më pas linjës e topit. Ardit Hoxhaj. Provon të djathën. Shkon jashtë. Një ishi kësaj sfide. Aldo Teqa. Në mërë me qëtësi, pret të zhvendosjen e shokve të skuadrës për para. Ramatani me kokë, topi mbetet aty. Edhe njerë, Ramatani ka fituar këtë rivënje me duar. Vitia, shkurtaj, nuk e merë të topin, e më pas pastrojt zona, por ka shmi afton, nuk ka fitues, flamurtari 2, Elbasani 2, përfundon në barazim kjo sfidë, një ndesh emocionuese me super gola të realizuar, ishte Bledar Lila i që shënoj në minutën e 25, të barazuar nga shkurtaj, në minutën e 38, më pas përmbysë flamurtari me një super gol në të 75 nga Elis Frashëri, një top në rjetë zonës nga djathta në form krosi që përfundon në rjetë e më pas për gjigjet Klevis Kasa e 77 minut, një super rove shatë, vetëm 2-2, flamurtari që shko në kuotën e 54 pikve në koqe Elbasani në të 69-ën, pas pak do t'jeni me skanër kampionat për Gerti Qarçani për të marrë intervistat dhe përgjigjet e protagonistëve. Bashk Miruta Kofshim,